Ti tu e si është? Arbri nga Kosova u shpall fituesi Big Brother 5 reality show-t më të ndjekur në Shqipëri. Arbër, duke shumë i emocionuar, je i pari djalë nga Kosova që fiton në këtë reality show, kaq të madh siç është Big Brother. Çfarë do të thotë për ty kjo fitore? Mendoj që është shumë e merituar sa i përket anës time dhe faleminderit Kosovës, faleminderit Shqipërisë për që më kanë votuar me qenë këtu. Besoj që kanë votuar vlerat. Ju munduam me qenë djalë që jep mesazhin, një djalë i edukum, një djalë i mirë me vlera, me një bagazh edhe mosill mirë dhe besoj që kjo më ka shpërblu edhe sa jam fituesi Big Brother. Shumë pranë fitores ishte edhe Eliami, i cili ka qenë një nga konkurrentët më të fortë të këtij edicioni. Si ndihesh mbas kësaj eksperiencë kaq të veçantë në jetën tënde? Radhë parë është një eksperiencë që unë me fjalë nuk e përshkruaj dot. Shqyqy që kam pasë rastin që me ushtrime ta tregoj dhe ke publiku se çfarë eksperiencë ishte kjo. Unë jam krenar për gjitha gjërat që jam bërë aty brenda. Ta fitoj me i miri, kjo do thotë që Arbi ka pasë më tepër vota, ka qenë me i miri. Për 3 muaj me radhë, publiku ndoqi hapas hapi aventurën e banorëve në dy kanalet e posaçme në platformën digital, si dhe live nga ekrani i Top Channel-it në spektaklet e së shtunës mbrëma. Në fund mbetën 5 prej tyre, Genta, Ermali, Francesca, Liami dhe Arbri, të cilët luftuan për votat e publikut që do t'i qonte drejt fitores. Edhe në natën finale të spektaklit nuk munguan të veçantat, por dhe surprizat e servirura nga vllai i madh për secilin prej finalistëve, sidomos njëri prej tyre provoi emocione tepër të forta. Dijo, e di se puna, fol, tu e si duash. Si të kesh qenë? Do të martohesh me mua apo jo? Po apo jo? Jo, nein, po ja. Po. Po. Përfundoi kështu për të pestën herë aventura e banorëve në reality show-un më të ndjekur nga shqiptarët. Të shtunën në vijim, publiku do të ketë mundësinë t'i ndjekë edhe një herë të gjithë së bashku. Këtë radhë ata do të ndajnë emocionet, përjetimet dhe mendimet e tyre nga studioja e spektaklit në post Big Brother, ku pa dyshim nuk do të mungojnë edhe diskutimet e debatet. Edicionin e 5 të Big Brother.